Të ardhurat e njëjta përballë një rritje të çmimeve në mënyrë të ndjeshme ka tkuru ndjeshëm shpenzimet e qytetarëve në qytetin e Durrësit. Këtë fakt e vërteton numri i ulët i shitjeve në tregun agroushqimor të qytetit. Konsumatorët përballen me mundësi minimale për të blerë. Ata i shet të dyzuar në vendime për të blerë dhe kur bëhet fjalë për produktet bazë etike, do të thotë që po përballemi vërtet me vështirësi. Më pak blerje çdo ditë. Është kjo panorama që paraqitet në një ditë normale tregu. Artikujt e qumshit dhe në produktet e tij janë më të prekur nga rritja e çmimeve. Ato kanë mësuar një rritje të konsiderueshme duke e bërë të vështirë përballimin nga ana e qytetarëve. Këta të fundit kryesisht pensionistë janë mes dilemave. Në të njëjta situata ndodhen dhe qytetarët me të ardhurat të pakta, për të cilët përballimi i jetesës është bërë i vështirë. Tregtarët i shetë qëndrojnë në pritje në shumicën e kohës, pas banaqeve ata janë në pritje të konsumatorve. Të gjitha produktet e frutaperimeve kanë pësuar rritje të konsiderueshme duke u bërë çdo ditë më shumë të papërballueshme.